disiplinë, jam të shfrytëzuar çdo ditë, me qenë më shumë në kontakt me Zotin, thonë unë agjeroj Ramazanin prej vitit 97. Domethënë unë në fakt jetoj jetën me Ramazan. Edhe asnjë problem nuk kam. Vërtet nuk kam, edhe unë ndjej, unë jam të punu, domethënë e njëjtë kur gjë nuk kam ndryshu. Ndoshta pa kam probleme me gjumin, për shkak e punës duhet me qyherët, por asnjë problem nuk kam. Edhe vërtet ai din jam të shfrytëzuar çdo ditë, me qenë më shumë në kontakt me Zotin, sepse tash këtë muaj është dedikuar domethënë për puna të mira, për puna ai din me lut Zotin për çdo mirë, edhe me lut me për familjes, për fëmijët, për persona që na e dojmë, edhe unë mendoj se secili prej neve duhet pak me dediku kohën edhe Zotit në këtë muaj. Keni thënë se doni të realizoni edhe një ndër 5 shtylla kryesore të Islamit, të shkoni në umre. Keni mendu? Këtu kam shumë dëshirë, kam edhe inshallah shpejt e bojmë këto me burin bashkë edhe me prindërve, sepse unë e vërtet kam dëshirë me shku me prindërit e burit edhe me prindërit ta me bashkë në umre. Me shku së bashko. Jemi jo afer Bajramit, tash kam fillu ato përgatitjet të mbëlsirat. Jo, mbëlsira jo për plana, për mbëlsir po. Planet po. Planet po. Na, pa baklav, s'kemi Bajram, do më thonë, vërtet, nuk mund është pa baklav të na. Por jemi të përgatitjet dhe këto, ajdin, mbëlsira moderne me ma pak margarin, me ma pak sheqer. Cële është me preferumja për ty, për familjen? Për familje, na jemi urmashice, nuk e di që shpëthoni ju. Për vërtet, na jemi për Bajram, jemi të len vetën, ajdin, embëlsira, ajdin, se shumë pak kemi pas në 30 ditë, Ramazani ka një shije veçantë për neve, do më thonë, edhe ushqim për Ramazane, edhe embëlsira për Ramazan nuk është njëtë se çdo ditë, edhe jemi të vizitu shumë familja, alo jemi të bajto tradita, na me shku të ma vjetër, masane ata të na, familja e burit, mashallah, kemi shumë e madhë, edhe vërtet jemi mirë me zveti krejt, edhe vërtet unë e mendoj se Bajrami, të na Bajrami o 3 ditë, edhe vërtet jemi të shfrudzu në mënyra ma të mira, veç me familjenë. E përqeni me i kalu me familje në mënyrë më tradicionale, pasi që e di që festat e në ato që në bashkojnë si familje, për kove të fundit kemi pashëm shpeshë, ndoshta familje të shumëta e shfrytëzojnë atë kohë që me bëndë një pushim, me qenë jashtë vendit dhe jo me umblit ndoshta me pjesë tjera të familje, që e preferoni këtë pjesën të jeni? Ja, unë e mendoj se sështë firë. Sështë firë, keni shumë dita, adin me shfrudzu për medalja ashtë. Bajrami është u momenti kër jetë të festu, do më thënë ti ki dalë për një mujë në shenë të Ramazanit, edhe vërtet unë nuk e sho Bajrami, esenca e Bajramit pa familjes. Vërtet nuk e di, kemi bile ditën e pare dhe ditën e dytë, masa një ditën e tretë, it's okay, për dy dita i din me vizitu familjen maj vjetër, ose familja, do më thënë, antari familjes qëli nuk janë mirë me shëndeta, i din me shku, i din me japë pak energji pozitive, i din si përkrahje, ose na i sentune nuk e sho esenca e Ramazanit, vërtet.